Gjykata e apelit anulloi ditë më parë akt gjykimin e gjykatës themelore në Ferizaj dhe ktheu në rigjykim rastin e vrasjes së Marigona Osmani, 18 vjeçares nga Ferizaj. Për ta kundërshtuar vendimin e gjykatës së apelit, para gjykatës u protestua, por aty nuk u pan familjarët e Marigona Osmanit. Babai i së ndjerës, Muhabi Osmani, ditë më parë në deklarat për RTK-n, vendimin e gjykatës së apelit e quajti skandaloz. Po kjo fare vendimi është një farë vendim ma skandalios që mund me ndodhë në Kosovë, duke ditë që ka qenjen dhe vrashët ma mizore që ka ndodhë mas luftës në Kosovë. Unë kam dyshime të mloja, shumë kam dyshime të mloja për arsye se gjykata ka prova të mjaftueshme, ka prova të mjaftueshme të cilët i involvuan të dy fat të akuzuar të cilët janë direkt në vrashën e vogjësimit. Ndërkohë të mërkurën, protestuesit mbanin pankarta me të cilat kundërshtohej vendimi i gjykatës së apelit për rigjykim të rastit. Organizatorët thanë se vendimet të tilla krijojnë pasiguri për gratë në Kosovë. Gabimet dhe lëshimet të një pasnjëshme nga gjykata themelore të cekura nga apeli pasqyrojnë neglizhencën e grave nga ky sistem, çka është duke i bërë këto raste barë të familjeve të viktimave dhe të të mbijetuarve. Ne jemi të indignuara dhe të revoltuara me këtë vendim të gjykatës së apelit që pasqyron një problem të thellë sistemik dhe neglizhimin e theksuar institucional të jetës të grave. Marigona Osmani u vra më 22 gusht të vitit 2021 nga Dardan Krivaça, i cili ditë me radhë kishte ushtruar dhunë fizike e seksuale ndaj Marigonës. Krivaça, për kryerjen e këtyre veprave makabre, ishte ndihmuar nga Arbër Sejdiu.